Keni fjalën në Albert, ma konkretisht? Po ka plot njerëz në TikTok që Po sot ma i thuaj shoh. me emra. Jo, nuk du me thonë me emra. A pse? Pse s'ke guxim? Si unë? Jo, s'kam guxim. A, që guximtare nuk jeton sot. Thuaj e mos labi, haro. thuaj. Edhe thuaj, mos e ke për menaxherin për Rukin, mos haro Ruki që e djali që Nuk e flet, kam. më falni. Ai që flet, ai bashkon shumë shqiptarët. Nuk është Shumë Ruki nëna, vetëm, Milot. Shumë shtëpia i ka bë, më fal, më fal, vetëm një sekond. Çaj Ruki apo i keqi, unë Unë nuk e nuk e kam njoh. as mik, as shok, as asgjë se kam. Po ta them vetëm nëse ke fjalën për atë, Çaj Ruki i bashkon shumë shqiptarët, bashk, shumë nëna shqiptare i bashkon bashk, shumë gjëra më sociale i flet për diasporën, shumë shtëpia dhe shumë jetima, Çaj Ruki, domethënë i ka ndrequr dhe shtëpia, i ka hek domethënë prej gjëra të këqija, edhe shumë gjëra, shumë punësime, nëse flet për çat personin ose për Rokin ose për menaxherin, se dy veta janë, që ta Ka dy plot njerëz në TikTok lart që bajnë video, nuk Jo, janë dy është veta. edhe- kush ka qenë pa po, punë, plot, njerëz. i ka të qenë gjithë punë, po a dhënë, ashtu nuk është që që ka kisha dhe gjëra dashur të mi mira, përmend sigurisht që Ke ka nevojë me dhe gjëra përmend të emra, Ma kështu erdhe që mua fjalën.